Për këtë çështje kam edhe një pyetje të fundit dhe do kalojmë pastaj edhe tek samiti. Ju besoni, sepse ju normalisht keni qenë ministër, ndoshta nuk keni politikan karriere, por keni mbajtur postin e ministrit të brendshëm. Ju besoni se arsyeja e këtij atentati ndaj zotit Berisha ishte një qëllim i mirëfillt, një skenar i organizuar për të nxjerrë para syve të ndërkombëtarëve një opozit destruktive, një opozit agresive dhe të dhunshme? Që nga i moment është përthente një revolt? Për sa kohë ne nuk e dim të vërtetën, çdo supozim është legjitim. Por do them që nuk vlen supozimet. Sigurisht mund ta ky mund të jetë një supozim që thonë ju. Dhe për sa kohë që nuk kemi një të vërtetë përfundimtare, çdo supozim qëndron në këmbë. Çfarë do të thuash? Edhe thua sikur kanë ardhur dy UFO nga një planet tjetër, për sa sa kemi provuar të kundërt, edhe ky supozim mund të qëndrojë. Të gjithë supozimet qëndrojnë për sa kohë e vërteta nuk është e qartë. Por një arsyetim logjik na çon tek kjo që ne në datën 6 kishim në Shqipëri një ngjarje e cila ishte e para në historinë e 110 viteve shtetit shqiptar. Mos të harrojmë që shteti shqiptar ka lindur në 12-ën, por në fakt është pagzuar ndërkombëtarisht, është pranuar ndërkombëtarisht në 13-ën, 1913 në Londër, nga një konferencë ambasadorësh. Pra maksimumi i vëmendjes që Shqipëria mund të shkaktonte në Europë në asaj kohe ishte vëmendja e një grupi të vogël ambasadorësh. Kaq ishim ne. Kaq dhe u deshin 110 vjet që Shqipëria të ngjitet në vëmendjen e krerëve të shteteve europiane, të cilët erdhën madje në Shqipëri hera e parë që dalin si Këshill Evropian, pra si gjithë krerët e Evropës jashtë Shqipërisë. Kjo ishte një ngjarje më e madhe që kemi përjetuar dhe do të duhet shumë kohë ta kemi një dytë. Dhe nuk e di dikujt kjo ngjarje i ka vrarë syt. Dikujt. Se kush është ai, ne mund ta ludojmë, po dikujt sepse për të eklipsuar këtë samit. Po patjetër, ngjarja ka qenë një kapital i jashtëzakonshëm për Shqipërinë. I jashtëzakonshëm, kapital politik, kapital imazhi, kapital në gjitha aspektet. Dhe dikujt i ka prishur. Tashi